это придет к нашим тянцам, но это то, что мы делаем, мы сидим с на месте на июле, что я рапорчу на салоне, на самолете, с ней экспериенция рей. Когда я, дуке, дито, что с ней экспериенция, мы можем опять коммуникировать на этот формат, он, как мы говорим, это еще не шкурта, за что мы чакаем на то, что ты там, и это конкретизует ваш директ на тейм, собственно, тема на салоне, как бы то, что Lënja në gjysme mandate dhe zgjidhja apo shtyrje e problemeve. Shkuarja në zgjedhje fatkeqësisht është bërë për ditëshmëri në Kosovë dhe kjo për ditëshmëri ka fillim ka lojë edhe në monotoni edhe në problematik ditore. E tham këto se që vetë fakti se ne jetojmë çdo ditë çka nëse ose ndoshta dhe të shkojmë këto ditë në zgjedhje, thjesht kalon që shumë punë tona të bijnë në randin e dytë, ose të jeshtë të ullet dinamika e punës institucionale në përgjësi. Në tam këtë, duke u bazuar në punën e legislativit konkretisht, të për marë parasysh që në shumicën e rasteve ne të kemi probleme dhe telashe të vazhdojmë seancën, të fillojmë dhe të përfundojmë seancat të plenare në formë të regullës e në mënyrë të regullës, sepse të gjithë deputetët dhe antarët partive politike tashmove që kanë shtri terenin ose kanë shtri aktivitetin e tyre në teren. Qka do të thamë? Unë mendoj personalisht se politika në përgjësi ose partit politike duhet që aktivitetin e tyre dhe angazhimin e tyre ta kenë për përgjëshmeri në politikë, jo vetëm kur lajmërohen zgjedhjet, ose jo vetëm kur ne kërcnohemi si do të kemë zgjedhje. Dhe thjesht nëse partitë politike do të punonin çdo ditë, sikur nëse ose sikur sot do të ketë zgjedhje, unë mendoj që edhe kur do të vinë zgjedhje, nuk do të vinë të dinamika e punës dhe thjesht nuk do të vërejë kë ndryshim. Për mendimin tim personal, po tham çdo herë, unë mendoj që respektimi i mandateve ligjore ose thjesht afateve kohore ligjore të shkuarës në zgjedhje, konsideroj se është mirë që të respektohet, sepse do të sillte stabilitet në vend, dhe në fund të fundit, Kosova si Kosova nuk e ka luksin që të shkojë në zgjedhje çdo 3 vjet, ose sa herë që ndonjë parti politike ka partnerësi. E tham këtë, sepse kam thonë edhe ma herën në një nga medijume, deklarata jo e cila ndoshta ka qenë shtytëse ose motivuese edhe për juve që t'jem pjesë e këti paneli sërë. Unë jam mundu që t'i ndoj në disa karakteristika se cilat janë të mirat dhe dobit që do t'i silnë në zgjedhjet e paraprakoshme dhe thjesht ose të jashtëzakonshme dhe thjesht cilat do t'i ishtë nështa jo dobit ose thjesht problemet që do t'i dilin nga zgjedhjet e paraprakoshme. Jam e prirur që gjithmonë gjërat e mirat i shohë përpara dhe të vetëm të mirë që kam identifikuar ndoshta se çka do të silnë zgjedhjet e paraprakoshme ose të jashtëzakonshme do të ishin që partit të cilat kanë bërë një aktivitet të zhurmshëm dhe të edhe një që kanë qenë komplet të pak natshëm gjatë këti mandati, do të dinin edhe njëherë para verdiktit të popullit dhe tjerë do të legitimonin edhe njëherë mandatin e tyre. Kur e tham këtë, e tham sepse fatkeqësisht në këtë legislaturë ka parti politike që e kanë tentuar të krijojnë edhe monarki absolute. Dhe kjo është e dhimbshme për vendin tonë sepse Kosova nuk e ka një luks të tillë. Nëse vazhdojmë të përmendim cilat janë jo dobit nga zgjedhjet e paraprakoshme ose të jashtëzakonshme, unë konsideroj se pikën e parë ato që është për mendimin tim është zotisht kjo pika e parë që do duhet përmendur, po vetë fakti në rrethonat edhe në momentumin në të cilin jeton Kosova, me gjithë këto problematika që i ka, duke u nisë në gjitha fushat si arsimi, shëndetësia, zhvillime ekonomike të tjera, unë konsideroj se Kosova nuk e ka luksin që të shpenzoj këtë buxhet për zgjedhje çdo 3 vjet. E tham këto sepse ne nuk i kemi buxhet për qindra mira miliarda euro të cilat do t'i shfrytëzojmë dhe konsideroj që gjithë këto shuma kur e folim për buxhetin, unë nuk flas vetëm për buxhetin që buxhetin shtetëror në këtë aspekt, sepse e dim kostoja e zgjedhjeve të cilat. Por nëse bëhet një kalkulim shumë i thjeshtë i shpenzimeve që bëhen për zgjedhje, nëse ne kemi nga 110 kandidat në çdo listë, çdo partije politike, llogaritni ato ose kalkuloni ato me minimumin 5.000 deri në 7.000 euro se cili kandidat që shpenzon për zgjedhje, dhe sikur gjithë këto shuma buxhetore të koncentrohen për një investim kapital në bank, në konsiderat që do të kishim një shëndetësi më mirë, do të kishim një arsim më të mirë dhe një fillim ekonomik besoj dhe hapjen e rendeve të reja të punës. Ajo, do t'i kthejmë prapë pikës parë pse do të ishte mirë, do ta pse unë mendoj që afatet kohore duhet të kishme
thjesht e respektuam dhe thjesht mandatit të shkoj deri në fund. Unë mendoj se do të jetë mundësi edhe partive opozitare që të luajnë programin më të mirë politike. Fushatat zgjedhore nuk do të bëheshin shkelë shko si që bëha në zgjedhje të jashtëzakonshme ose në zgjedhje të parafoshme. Ne do të kishim mundur me oferta të mira të drejtohen qytetarët të Republikës Kosovës, ta bindim qytetarët për një alternativë të re nëse është nevoja, dhe thjesht ato programe që shpalosen në mënyrë të mirëfill në fushata zgjedhore, ato të jenë pjesë edhe e qeverisjes së vendit. Tjetër çka është e mirë ndoshta pse shkohen zgjedhje, ju e dini, u përmend e përmend shumë mirë legjislativin duke shpesh zotë Xhini. Dhe thjesht çdo iniciativë ligjore që tash është në proces, në momentin që shkohet në zgjedhjet e reja, ajo kthehet në pikën zero. Ka e ka Kosova këtë luks që të kthejmë në edhe njëherë në vitet e tona. Për shembull, por më shumë thjesht, ne po e përmendim një temë e cila është shumë e ndihshme dhe shumë aktuale në Kosovë, të cilën e dëshirojmë gjithë dhe kemi thjesht FSK. Jo e di, në zgjedhjet e kaluara kanë shku pikërisht për këtë temë, kemi shpërbërë kuvernin, sepse s'kemi arritë në një pikë të përbashkët si parti politike parlamentare. Dhe thjesht na vazhdosh me prit 3 vjet, dhe i disa ajo të vjen në radhë dhe të procedurët prapë. Nëse të shka nëse ta shko në zgjedhje pa u votu ose pa u në vokë në cimë ndryshimi i kësaj qështë ose pa u definu qartë transformimi i FSK-s në forca terma Kosova. A ka Kosova luksin me prit edhe 3 vjet tjera për këtë qështë, unë konsideroj që ju. Duke marë parasysh edhe zhvillimet globale që janë duke ndodhur dhe e dim gjithë që fokusi botëror nuk është ma në Kosovë si që ka qenë para disa viteve, unë konsideroj që edhe këtu partit politike duhet të trekuar në të matëve, të pjekura politikisht dhe të përgjeqme ndaj për faktimet që kanë marë nga qytetarë për Republikës Kosovës. Du mu lirë pak me atë që ka e ta zotë i Gjini, jo për të demantuar asë njëherë, po t'i është për të argumentuar anën tjetër, e tha që partit politike në Kosovë nuk vjen qeveria e në parë dhute ziskacionit për shkak se zgjidhe ministrat ose ministrat qeveria i merë njerëzit ma të votun në qeveri. Unë duhe morë shambu praktike dhe konkret nga partia demokratike. Na i kemi 5 ministra dhe cilë prej tyre ka që nuk i kam fitu fare votat për në qenë deputet, apo edhe nuk kanë qenë fare të kandidurë. Për shembull, e kena ministre në integrimet, dhe kanë qenë 2 ministra, edhe Bekim Qëllaku edhe Mimoza Ahmeti, të cilë s'kanë qenë fare në proces votimi. E kemi gjithashtu Ferhat Shalem, ministri e ambientit, të cilë fare s'kanë qenë në proces votimi. Kemi pasta edhe 2 ministra tjerë, të cilët nuk e kanë kalu pragun zgjedhore, se t'ishtë nuk kanë marrë votat e dura për të qenë pjesë e parlamentit, që është durat a vëndja dhe Veran Stabilejci. Dhe thjesht, e thash këto prapo për sërës jo për të demantu, po thjesht për të argumentu që jo gjithër është kjo një faktor i cili nuk lejon që të vazhdoj punën legislacionit dhe të mbejtët qeveria. Unë konsideroj që Kosova nuk e ka luksin të shkoj gjithë të rinjën zgjedi. Atë që atë i bërë e përmendi edhe zotë Gjini e kisha në plan të përmendi dhe ne kemi një litë zgjedhur që është shumë dhesht. Unë konsideroj që ne nuk kemi qare pa e ndryshu platformën ose të pa e bërë reformën zgjedhur. Pa do është mi përserit ato që i ta zotë Gjini, ne kemi edhe shumë të mejta tjera në një zgjedhur. Bi gjitha, ne duhet para se të shkojmë në zgjedhje, si parti politike, të tregojmë pjekuri, maturin dhe kujdet, e në bitë gjitha, sigurojmë që dhe të kemi një proces të rejtut. Kërë tham një proces të rejtut, dhe të mirë fëllë dhe të pranë në shumë, në këtë aludoj, sepse ne këto dy mandatet të fundit jemi përbohë me drevatë të dojë lojshme, qoftë delegative, qoftë parlamentare, ku për shambull, e të një shumë mirë kjo ndodhë vende në Kosovë, kryetari parlamentit, ju të deputetve hajna dhe ju hejtë pikrisht ata deputet. Se me në njëtim tim, kërëmi kur ekipa janë hajna, unë jam krye hajni dhe kjo është shumë edhe shumë dhe gjotë dhe të transmitohet të qytetari. Kjo në ka ndodhë në mandatin e kalumë, qdo se onë së të ka thonë kini vjetë. Êshtë ndjenje keqe, si kur deputet, tjeshtë ta përjetosh ato. Ta shtë i këtej unë temës, a ka pas ke shpërdorime, normal që ka pasë, të dhe isha dorë shumë naive dhe tanë që s'ka pas ke shpërdorime. Dhe tjeshtë i kemi tani, kur fola për procesin zgjedhore dhe reformën zgjedhore, ju e dini, 6.000 vit ne i kemi numër pas zgjedhje. Merë dhe për një dhe para zgjedhje në një ujtet, 7.000 vit Kosova i ka humbur për të gjoheqë. Tjeshtë, kanë punu institucionet pas një mbiqyri, ka bu kush që ka ka do, nuk është me për kush me ta, dhe tjeshtë në konsideraj që këtur janë pasojat e cilat vendin tonë e kanë janë tonë.